Megjithse kanë kaluar më shumë se 20 vjet nga shembja e regjimit komunist në Shqipëri, ishte burgosurit politik e ende nuk kanë marrë shpërblimin për vitet e burgut. Nisur nga kjo situatë, disa prej tyre janë futur këtë të shtunë në grevuri, ndërsa deklarojnë se ajo do të ndërpritet vetëm kur problematika e tyre të marrë zgjidhje. Njëri prej tyre, Shpëtim Karamuça, deklaron se vendimi për të hyrë në grevuri ka ardhur si pasojë e mashtrimeve që u ka bërë kjo qeveri. Arsyet e marrjes të vendimit janë që ne kërkojmë të na japi qeveria borxhin që na ka. Komunizmi i ku të shi, ne kemi punë me Zotin Sal Berisha, të thërreshës i trurit dhe ndërgjegjes, se mos lefi në përbot të drejtat e njëriut në kështu e grupet e bandat e kriminale për jasgjësojme, kurse një nga të drejtat themelore dhe një nga pikat kryesore që parashtron dhe kërkon Evropa, është të mbrojnë të drejtat e njëriut. Ku janë këto drejtat njëriut me ne që në kalon me së rrugve? Pra, është turpi më i madh që po përdoret me shtresën tonë. Është një denigrim i plot. Antarët e shoqatës së të burgosurve politik shprehen se gjatë këtyre 21 viteve demokraci janë përsekutuar për herë të dytë nga politika shqiptare. Ne ram në konsensus njëri me tjetrin që të bëjmë një grevurie, të sensibilizojmë të gjithë botën, të gjithë trupat diplomatik, të themi që këtu ka padresi, këtu ka një armatë të dytë të komunizmit që vetëm di të veproj këtën si dhe spot. Pra nga të nga japi ato borgje që nga ka, edhe neve të aprishim grevë në urisët. Grevistët deklarojnë se grevës urisë do t'i bashkojnë edhe të tjerë ishte burgosur të cilët nuk kanë marrë shpërblimin për vitet e burgut. Megjithëse ata shprehen se kanë njoftuar instancat shtetërore për zhvillimin e grevës urisë, deri në këto momente asnjë përfaqësues i shtetit nuk i ka parë nga afër grevistët.